Të dashur shikues, jemi këtu me emision Muhabet me Arditin, ku të ftuar të sot me kemi ish futbollistin, njërin nga më të famshmit të kombëtarëve shqiptare, Mergem Movrajn. Mergem, faleminderit që pranua ftesën edhe erdhe. Kënaqësi, faleminderit shumë. Mergem, u kon po filloi pe lojmit fundit që u shprëndoshën media për juve, ke ajo që jeni bo hoxh, ose po dani mu bo hoxh, qysh e komentoni që lajme, është i vërtetë? Mu bo hoxh kisha pas shumë qef, shumë dëshirë, është vlerësim shumë i madhë, por nuk jom bo. Dhe më thonë, është ka qenë një fotografi që e kemi bo shumë spontan në gjami, edhe kom postu, po ajo që më ndjek mu pak në rrjetet sociale, din që kam shumë gjonat me ironi edhe i bëj shumë shaka, kështu që... A menon që se kanë kuptuar media, ta kanë dosht me keq kuptuar me qëllim? Po tash, unë këtë profesion nuk e kam interpretu qëllimet e tyne, po tash normal ka qenë ndoshta nai lajm që e kanë mirë prit, në dhënë e kanë shvizu për në favor tyne, po nuk e kam shumë gajle, nuk e kam pas asiherë. Unë besoj që ishe bëhu gjimi, është nëse ishe bëhu. Se di ka kisha majtë. Po dalë të futboli, kur u konë interesimi jo tipor për futbol, kur ja kënis me ludo, me thonë? Unë në përgjithsi, rastësisht jëmë bëhë dhe futbolist, të një pastaj në moshën e 18-19 vjetë, ma vojnë, në më thonë, herët ja kom njësë, kom qenë këshu në atletikë, i angazhum në atletikë, se kom pasë modët në 2 vjetë ma modhe, dhe prindi nuk ka pasë qafë unë anda, edhe jëmë kyqë atletikës. Dhe gjatë garëve atletikës, kemi lujtë pak në pushime në futbol, prindet e këtyne djembe tjetër, të më thonë tjerë, a thoshin, bërgjim hajtë në mbrujtë futbol, në lejra atletikë, në lejra këshu. Edhe në atë moshtë, të më thonë, futbolin nuk ka pasë prezencë shumë të madhe, që edhe shqiptarët nuk kanë lujtë shumë, nuk kanë pasë shumë lojtarë në media, dhe më thonë, o konë në Gjermaninë atë kohë, i vetëmi Altin Rakli që ka qenë pak në vëmendje, dhe më thonë, njerëzve, edhe futbolin nuk ka pasë shumë fuqin në familjen tonë. Edhe dikur me kalimin e kosë, hajde shko, dhe dola në thojgja i talentu. Nuk rrjedh nga një familje... Që janë mirë me sport. Ja, farë. Të është baba deri në vitet e fundit, nuk është që e ka pas kuptimin thellë të futbolit. So ke pos përkroje kështu për prindve, për i bobës? Ja, përkroje shpirtënore e kam pas të i maksimum. A të kanorë me të kësyrë kërë përkroje gjitho aspekt. Për futbol, brenda situatave të lojrave, kështu nuk kemi bësidu, se s'kan pas një rri, se s'kan pas edhe provoj, amon përkroje shpirtënore si familje kam pas maksimal. Cili prej klubëve ku keni luaj ju ka bo ma shumë për shtypje dhe ku është arsyja? Po më do këtë pak pa drejtësi me cek një se gjitho klubë dhe gjitho fazë e jetë e ka një mirësi ka të mirë dhe të kësia gjitho klubë ka pas ko më thonë që kom ka lu shumë mirë po të është si sportist është kur të luish e jetë gjithmonë vazhdimësi je në formacion duke është ma rahat po besoj në Köln, në Hamburg, kemi pas do sfida shumë të loja. Në Köln kemi pas sukses të madhë që jemi kvalifiku për Europa League. E në Hamburg që shpëtum. Në thonë, ka qenë një situatë shumë e fështirë që i kanë në Hamburg, për ndimër. Edhe kanë qenë, do këtë me 9 pika, 10 pika qenë në janarë. Edhe pështum për fundimisht në ndeshjën e fundit. Emocionalisht ka qenë diçka e paharrueshme, një ndjeni shumë e mirë, shumë e fortë. Amo gjdo klubë ka pas atë mirësin e vetë. Nuk kisha pas qef mi të cikë. E ku menon që o konë kulmi e të karjeres, o konë parasë mu kualifiku për herë të por Shqipëria në euro, kualifikimet që kenë për me... Ta isha shumë fështirë, në dinë se... Kure këthën më ro, pa kështë me po vetën, që shë e konë? Mu vetë jam ka pëlqime 33-34, mas shumë ti, të shumë fund karjeres time, që arrete me fyrëthe mu kalu prapë në kategorinë e parë në Gjermani, mu të rëthonë pëlqimi zëbjektiv. Të është me pyrë trenerin, ose naj trener tjetër, me pyrë Dibjazin, thëtë mërgimi me mua konë maj mirë. Me pyrë naj trener të Hamburgu, ja, unë ja kom bërë në atë konë mërgimin më qenë këllëm. Në thënë, është zëbjektive kjo pjesë, për mund vetëm ka pëlqyë në fund karjeres, ma shumë se sa në fillim. A ka posë nëj parem, ose diçka që e këni ru gjatë karjeres kështë, që e këni thonë që to se thej, pavarëse që shka karjera e? Po, edukata. Ja, edukata është diçka që s'këm pas dëshkirë kur me hupë. Pa morë parësysh në sjeli me lojtarë, sjeli me trenera, sjeli me media, sjeli më sjeli dhe me tifoze, me të rinjë, për shemë, që të ka një dollë. Thonë, edukata e prini që të ka sjeli, të ka dhuru, është diçka shumë e vleshme, për mu kjo ka vlej shumë ma shumë edhe vazhdo në mu vlej ma shumë se sa karjera, se emri, ose titullit për shemëll, këmur është mu bo kampion në Evropian për shemëll,
po mund është edhe nesër mas nesi më fundohë se mësë me njoftë vlaun e të zakon e migje nëse pa mërë prasishko. Se që me thonë futbolit duket mirë prej jashtë, po të mërana bëhet një luftë e ashpër për me konformacion të por, ko që me thonë thashe theme, ko... Orë konkurenca, në malë, po konkurencin e ke në gjdo lamit jetës. Atë ka një mu besimi, kështu besimi islam që veç dihet që e praktikën. Po të shumë në besoj edukata lidhe shumë me fe. Në më thonë duka pas për arsysh se dërguri Allah së lësë më thotë që i vetë me arsysh që jëmë dërguar është me apërsuas karakterin e siljet, dihet që qëfar rëndësia ka edukata. Edukata nuk të rëgohet vetëm me print, për shemë. Edukata të rëgohet edhe me që shkallon, për shemë, vështërsi një jetë. Apo që shë edhe gjonat e mira që të ndodhen, se sa je i falëndërus ndaj këtyne mirësive që të kanë bërë pjesë e jetës tona. Në thonë, edukata si edukat, gjithë më ndërlidhe të gjithë me printin, baba, nana, po edukata në përgjithsi është diçka shumë e thellë, shumë e madhe që shfaqet në çdo mënyrë, në çdo sekond se si e përsit kafen, si falënderohesh për kamarierit, për kafen që ta solli, për mirësjellën ndaj nusës, mirësjellën ndaj karrierës për shembull që e ke pas më shumë, mund të thonë, okay, kam pas mundësi më kon edhe më mirë, po elhamdullah për këto që më ka dhënë Zoti, jam shumë mirë njos. Edukata është shumë përfshin gjitha temat e jetës. Çka e këna vrejt që u konë interesant, Kosovë është kë që nuk e këpos kompleks më kalzu që e musliman, që e praktikus, që e kanë shumit, se do me thonë, se shjetë si prapa mbeturie kështu, atë ka kushtu që ke dishka në karjera, me nënë që nëse, e pëse kejtë të caknimi zotit kjo punë, që nëse si shrekon kështu, a kina hermenimi nëse se kësha kalzu që janë praktikantë, se dishka kësha mund me pos ma shumë suksesë, se... Po, dash më shumë sukses prapë është në dorë të Zotit, po besoj që nuk po krejtë në dorë të Zotit, po çmëllon mendja e njerëzit prirët më shumë. Po, paragjikojnë njerëzit, paragjikojnë, sidomos edhe jashtë, po edhe tash jashtë është një problematikë që te feja nuk kundërshton kërkush. Do të thonë, mi thon për shembull në Köln, më shkuan më lut, më thon valla, e kam më fal namazin, po vi në 2 minuta më vonë, ata ashi çfarë, kur nuk të kundërshtojnë. Se e kanë në agendën e tyne, dhe më thonë, demokracia do të me respektu fejen, do të me respektu këto traditat e kulturët ndryshme, po që ka ka ndodhë mra pas kenes, adhe vizë zotitin. Adhe kur ka pas zgjidhe 50-50 amërgimin, adhe dikon tjetër, normal që ka dhe feja të pak pjesë, ka pak mjekra të pjesë, ka dhe pak kompësia alun rol, se shqiptari në është ta nuk shqitet si sa shqitet e spanjolli e brazilioni. Do thonë, këto gjona normal në vlerësimin e një personit, hinë edhe feja, hinë edhe mënyra jetesës. Tash, për një gjerman, nëse për nështë anë trener ndërkombëtar që është ma lehtë më ballafaqu me dikon që e ka kulturën njësoj, e ka fejën njësoj, se sa me një mërgim që është i Saradronit, është e ka kokën pak ma ndryshe, plus falet, plus është i vëqen, plus nuk muj me manipulu, shërben edhe kjo. A keni posë zërë, kështu me u ambientu, se keni posë shumë do, shme thonë, një koncender të dve mendjes, ko gjatë dë vjetë në komtorën e Shqipnisë. Tu fillu për e asoj që e keni sponsori, nuk e keni morë me reklamu për shkak që është haram, takimet me Hoxhin Ahmed Kaloja, varrimi prindit tua që ka bo shumë bujt, do me thonë, në këtë mediat shqiptore, qysh, a keni posë vështirë me i përbalu këtë këtu stresa e presionin që ka nërë për jashtë? Vështirë, heqë. Alhamdulillah hiç, sepse ka qenë gjithmonë qëllimi shumë i mirë. Do të thonë qëllimi ka qenë i paq, ka qenë një qëllim për gjithmonë me fitu knasinë e Zotit e jo knasinë e njerëzve. A se gjitha për shembull mas gollave, a se gjan fush ose lidhja me Ahmed Kalajin si hoç, si shok me transportu jashtë. Vetë fakti që unë këto rrjete sociale kom hap shumë vonë. Unë në Köln kom hap, do të thonë 2014-ën. I kom pas 6 vjet, 5 vjet që më konë në ligë të parë, edhe s'kom pas rrjetet sociale hiq. Po unë kom pas gjithmonë i kom shtu vetit një pyetje që njerëzit në opinion mendojnë që nuk mund të më konë edhe mjek i mirë, ose avokat i mirë, edhe besimtar i mirë. Do thonë, i kanë bërë dallimet. Thonë, ok, lojtar i mirë, po të koka edhe musliman i mirë. Po tash, pse njona e qetë jashtë jetën? Ti mund është me kryu ato obligime tua që e ki ndaj Zotit tonë, ndaj kryusit tonë, edhe me kryu profesionin si që duhet. Se njona tjetër nuk e mëhon. E unë e kom pas, si një loj, përshem me zëtë Yzilin, e kom pas shumë debat. Se kom lujt me të në shpresat e Gjermanis, edhe kom pas shumë debat. Edhe në është a ju mi bua dhe se bep, se ma vonë aja ka shfaq vetën si muslimani dhe vërshëm. Në fillim ka jesë, nuk e ka pas. Por në menoj që
lëp me 5 njerëz që janë sukses shumë një jetë, që nifën publik, edhe që deklarojnë, po, jam namazli. Ose besojnë Zotë me hakikat, qysh duhet. Pak jonë. Po, vetë kjo pjesë, besoj që shërben shoqëri ma shumë se sa suksesi ytë. Se një djallë 12 vjetë, 19 vjetë, a i ka, dhe më thonë, në ndigjon neve, ndoshta ma shumë se sa prindin. Ndigjon lojtarin, e ka ma idhull se sa vlahën e malë. Pse na mos më kontribu, më bo se bep që një djallë, për shumë, me u largu nga rruga keqe. Nuk përmenoj ke rruga keqe, gjithë më fetarisht. Se është njërzore me dasht plakën, me respektu plakën, me respektu e me dasht kujshin. Nësone si lojtari Bundesligës ose si kapiteni kombëtarës, mund shërbej në këtë mënyrë që me gëzu ose me lecu dikujt në jetën, pse mos më shfaq që jam musliman, në parimet tona janë këto. Se tash, nëse dikush që është për shembull këngëtar e shfaq në përplazh atu të repovall për shembull, edhe ai për tregon vlerat e tina. Pse unë mos më tregu të mia. Edhe pak që më kam pengu më thon drejt është arsytimet që i kam pas. Domethënë gjithmonë është duft më distancu. Ka ndodhë diçka në Francë, ka ndodhë diçka në Amerikë, e gjithmonë mërgjim ma distancuhësh. Pakon të i përfshin kërë gjohë. Farë heqë, se më thonë, oke, një fe, po, amë, ku përden që ka qenë fetarë, se feja është diçka që është në shpirtë, në zemër, nuk është që vetëm mjekra të bënë fetarë, të bënë musliman. E kjo ka pak, i ka nga thru gjonat, thonë, nuk i konë vetëm lojtarë, po i konë edhe ambasadori fesë. Deshte, se jëmë konë një nga të vetëmi që kanë deklaru haptas, që po, jo musliman, e jo që është diçka që duhet më mburë, faktikisht duhet më mburë, po nuk e ki për obligim me shfaq. Po, në akum pas gjithmonë dëshirën që të shvëdzoj edhe karjerën ti me mërësit që mi ka japë zoti, për mjë shërbyrë dhe tjerve dhe gjeneratave që vinë mas neve. Tash, asani për shamull, bën sejgjën masi që e bërë gol. E bërë gol, bën sejgjën, regull, po dikush e ka bon. Se nështë ta kësë e kishë bo. Se tash, sejgjën ku të bëjsh në fush, ti duhet edhe me përkra Palestinës pasaj. Edhe ti nuk mund të bëjsh sejgjën në fush, e pasaj vjen Palestina bo dhe rumuje, ti nuk përpëston e nuk për shërben, është përgjësi shumë e madhe. Se tash, po bësh ambasador i 2 miliard njerëzve. Kemi sytë ty. Kemi sytë, lojtari është i joni. Edhe këto përshamon me shumë knasi e kumë shiju, që komuniteti musliman shumë përkraja këmë pas pe tyre. Ku këmë shku? Pa morë pra sysh, në Gjermania, në Zvicër, pa morë. Kjo më ka bo, pak, të më thonë, më ka mburë shumë. Po dalë të qaj debote që e ke pos me sytë të zilin. A më nëshme në halëzu pak ma sakë, që ka u konë lidhe me... Po, une, të më thonë, në atë kojë, këmë qenë i ri 19-20 vjeqë, nuk këmë qenë praktikant. Të më thonë, nuk jëmë falë të regullës, kemi pas edhe Sami Kedirën, që u konë gjysë, edhe aje babën e ka Tunizis. Edhe kemi pas debatë, da i Jerome Boatengu, ne kemi pas shumë shok, aje i lindrë në Berlin me familjarë arabe me këshu, dhe më thonë, feja konë gjithë mërë prezent. Edhe këmë vetë, më thonë, e kemi pas debatë pse na nuk kemi njerës që, më thonë, për shumë, kjo është, si ku që shdulli ma vonë Salah, si shdulli ma vonë Sadio Mane, për shumë, që thonë, është joni, falet, e ka mjekrën, del në Ramazan. Ose Benzema ma vonë. Po, dul ma vonë. Në atë kohë, kjo 2008, 2007, 2009, në gjatë kohë, kemi pas shumë figura pak, tonat, që kemi thonë, përshamon, kjo është i joni. Habibi që është duli ma vonë, përstaj. Edhe tash, une, kurios, jam shumë kurios, shtoj edhe do pyte që jonë shumë thella, dhe më thonë, edhe e provokojnë njonin, dhe më thonë, e provokojnë disa herë njëri unë. Edhe i thëmë, përse së shfaqë? Sa e ka qenë atë ku në Shalke. Ka lujtë në Shalke, të më thëmë, në atë ku Shalke o konë klub shumë i fort. E, mësë për më pengonë karjerë, e baba më ka thonë, mësë e shfaqë, se mësë përthuaj një kështu, mësë me kalu vetën, dhe më thonë, një pozitë që sështë e mirë, për poheshtë jesë për shfaqë. Po të është feja jonë këto faktikisht nuk e donë, se feja jonë është një mirësi shumë e madhe, e qka të kesh për veti, është mirë me nda dhe me tjertë, si dëmës kur të bënë mirë, si dëmës kur të letëson jetën. Edhe nuk e kemi pas atë gudzim, në të kosë e kemi pas atë gudzim, imi kërë dhe pak matëri, po me kalimin e kosë, të kur unë e mora vendimin, se mdo dhe një njarje rrugës, të më thonë duke shku në gjami, një gjallë
12-13 vjeç më pyetë të mërgjim mund të bëjmë një foto, djali i Macedon, nga Macedonia, edhe kërë unë kështu shku në gjumo, a i me këto me qonë shkollës, ku për shkon ti, thash në shpi, a hajde me mu, a vjen me mu, po hajde shkojmë gjami, edhe falem gjumo në bashkë, tu e falë gjumo në janisi më kaj quni, a i kom pas shumë dëshirë më shku në gjami, po kërës nga morë me veti. Edhe që, aty e vendosa me vetën time që reflektova një muaj më ka shku të reflektu. Ky e ka marr se ka marr kur guximin, pse se s'ka pa ndryshe. Edhe unë duhet me shfaqje që ka lojtar që falen, ka lojtar që bojnë dua para lojës. Edhe nuk ju krijohet një ambient i keq, nuk i krijohet një vështirësi në jetë. Edhe do thon aty thash do mi hap rrjetet sociale, edhe me deklaru që po jam musliman, po falna, po bëj kështu, po bëj kështu. Do më thua ke bo me një mision të saktum, që me bo thire që njerës që janë musliman me praktiku, po ata që janë musliman me ullëzu me... Po faktikisht, la, që mund është më koni sukseshëm edhe në këtë bot, po. Edhe në botën tjetër. Në njënën nuk e prashton tjetërën, ti mund është edhe këtu më konë doktor i mirë, gazetar shumë i mirë, po mund është edhe më përgadit, më shku me bagazhën në botë tjetër. Se është një farë deboti për jashtu, se nëse i do të më kohë gjithë shushi vorfën këtu për me fitu botën tjetër, ose do të më kohë, ose fetor, ose shqiptor, nuk bën një ona për tjetër. Ti duhesh më bëtë gjithë që është pjesë e lojës tyne. Po. Së duhesh. A i shqiptor, a musliman, ja, që është kjo, debat për jashtu. Ske në dhe më bëtë pjesë. Ti e ki identitetin tonë, je shqiptar, je musliman, ki parimet tua, ki edhe parimet familjare, ki edhe parimet fetare, edhe kjo nuk do më thonë që ti si doktor e bon në parimet ma kesë se dhe je musliman. A të kanë dodhë mërgem me lua gjerushëm futbol, edhe është të vështirë, pasi që unë një debat, së dëmës të Benzema o bëshëm. Po, na kanë dodhë shpesh, po të është ajo është edhe pak, se më thonë, mu për shemë më ka dalë, më ka ardhë ma letë, mu a gjeru me komtare, se sa me klube gjermane. Se feja e donë vlazni lakon, që thujemi na, kër ti jeni 2-3 vit, a gjeruat ma letë. Kër ti jesh vetën, është pak ma vështirë. Po në ka ndodhë shpesh, normalisht që nuk e kemi bo pe moshës të vogël, dhe më thonë, lunë lërëllë edhe eksperienca në lojë, dhe më thonë që kur të lodhësh me ditë ku më vrapu, ku më s'më vrapu, me kursu i fuqin. Kjo ven me kalimin e kohës, dhe më thonë me eksperiencë. Dhe më thonë, gjithë që nuk arrin me agjeru në moshë 20, 21, 22, është shumë normale se nuk e manajën dot forcen. Qartë. Për ndeshjeve që e keni realizu, cilën ndeshje më drithëruese kështu që e keni pas, a është ajo me Serbinë që u kon vitin 2014? Tash më bëra të ga aspekti i pikpamjes, tash për mua ajo me Armeninë ka qenë shumë emocionale për shembull, që e pa autogolin një herë, pastaj golin e pastaj që e dhan lajmë që vdiq baba. Të më thonë, gjatë lojës, që unë e disha që së është në gjendit mirë, po nuk e kom di që ka vdek, faktikisht nuk ka vdek, po doli lajmi, nuk e din sa gjë më përhap lajmi që vdiq baba mërgimit, zhveshtore, quna, që shtu, që njës më kajt, unë nuk e disha ku e murën këta lajmin, para meje, që unë në telefon me mamën, non-stop, masi mbaroj loja, të komuniku, edhe që aty që e lojë o konë pak ma e veçantë, se jo pak, po këgja, se shpallën të vdekur babën pa qenë i vdekur fare. A është një lojë parasoj që e ke bua ato të dua babën? Ajo e lojë është, pikrish që ajo e lojë është. Më thonë që kur i ka në për grumbullim, e ka qenë babën në situar shumë të keqe, edhe e pyta, a qëkoj e më shkoj babush, kom qef më najme ty, po, da, ja, ik. U lëndova në ditën e parë, u shërova mrena 4 dite, bëna auto gol, bëra golin, vdiq babe për zgjalli, faktikisht mas të ndeshjes u ktheva në Gjermani, 3-4 ditë ma vull në vdiq. Po ajo ka qenë, dhe më thonë, një si të shako hoqa, këtu ditë du të me bo film, se ka qenë si film. Kjo është ndeshje, për mu personalisht, ma e veçanta, se edhe bona dhe ratë babi, dhe më thonë, e pava, dhe më thonë, ja bëra një gol, ja bëra një bluz, ato mundësit e mija nga largë. Që e shpallën pas taj të vdekur, për zgjallim duke të është... Lojmin e në morë mërë në lojës, dhe me thonë, pa mbaru loja. Në atë moment që mbaroj loja, të është tunat i kënë të në tribunë më festu, që na fitum, minutat e fundit, edhe, dhe më thonë, edhe ishtë deshje e rëndësishëm. Edhe në fillova më qaj, që u mërzita, që dita që ku për këthejem. Edhe edhe në atë stafit, edhe ma apendojmë direkt. Por nuk e besova, se të është ku patën këta pe Elbasanit me murë vështë që ndodhë në Gjermani.
e di se s'ka pas kërkush lidhe, kam në kontakt me familjarë të mi. Edhe të aty pastaj, a prapo mërzita, pe gëzimin që e pata, a prapo mërzita, thash që babën, më të është palë vdekur për s'gjalli, të është rola në ka bo halal, se është edhe mërzi për të. Po normal. E, se të është kërë para mendoj me thirë familjarët në telefon, në murëm lajme se ki vdek, është vdek. A menon që tu ka bo një padrejtësi e gjatë varrimit bobit, për shkak që këta islamofobë që janë të shumë të na, kam bu një farë luftë me ty. Po, bashkë në mishë kanë ndodhë të ngacmimet, kanë ndodhë, por nuk më thonë drejtë asë i herë për talet, nuk, në dy gjëve për lojme, që kur tash për shalën që jo bo në hoqë, po keshi pak edhe në regullë. Puna dityna është, dityra tyna është, faktikisht kanë më japë logaria ta para Zotit vetë, mu nuk, asë nuk më dëmtojnë, asë nuk më mërzisin, ndoshta fitojmë në ajse vapë. Po, si dje. Po dalë të ndeshën me Servino njerë, nështë a keni, e keni tregua në kënë tjetër këtë në gjorje, a keni ndje frikë në atë pjesë që se veç pjesë aporu lu, a keni ndje frikë që shukon emocioni kërë e keni po flamurin të valvit në altë, kërë janë hinë stadiumin fush, ata... Ja, është, më do këtë, është kjo përjetimi o shumë individuale, besoj. Të është na që jemi rritë jashtë, jemi lindë jashtë, na përshamë nuk e kemi kuptu që ka thoshin këta të fazë të që në bërtitëshin për ditë. Bërtitë shqiptorin. Po, nuk e dishim gjuën në tyne. Po, edhe në kuën në përgaditjes për ndeshje, na e mi konë shumë profesionista. Shumë jemi, unë vetë për vetë, më thonë, nuk i kumë që matë, heq, as të që duhet më nështë anë shajë, nështë anë bërtasi, nështë anë mësy, më në reje, nështë, më thonë, e kemi pas sportista, faktikisht. Nuk kemi futë aty për më bo në polemik. Kështu që jemi konë përgatit fizikisht për loj, kemi pas qëllimin më fitu, se arritja ma ma dhe më fitu. Thonë, me mujt armikun në fush, të sportit me pike, me golla, në vend vetë, është arritja e mjaftushme, se na u bënëm panvarën, e fitu më lirin. Thash, kjo aspekt shkoj, ja murëm edhe pikt, i diskualifikum, thonë, është poshtje e mjaft. Po thash, në gjarja që është ndodhi, kështu në pa parashikushme për neve si ekip, si lojtar, të shqyqyrë se në dhanë pikt. Nëse, pa mos më në dhanë pikt, për shemëll, dhe më pa dëmtu, na i lojtar marron, e më pas na i dëmtim ma të thellë, ma këshu, nuk e di, është ka gjatë mërzije. Të shumë nuk, si pjesë marë se kësaj sfide, nuk e shof vetëm njërë pozitive këtë, që, oke, rezultati dollë mirë, së lëndu kër kësh i morën pikt, shkumë në Francë, gjithë ka eci mirë, po ka mund më eci edhe në ryshe. Kemë asë një farë ngjollje patriotizmi, të bonë Kong, ato buksa që i dhajt, lërikëcon, a e tjere, tjere, o bo e modë këta. Po të është mediat më nëzispresë, me bo mërgimin hoqë, me bo lërikën bokserë. Te Euro 2024, po dalë pekaloj, këtë farë fozë, një 10 vjetë kështë. Qështë të dokë para qitja Shqipënisë në Euro 2024? A ke pritë që ka me bo ma shumë diçka? Faktikisht mi analizun paraqitjet ndeshje, në regull jemi. Për mundësit tona, për eksperiencen tona, në regull jemi. Me Spanjën lojtë mirë, me Kroacin lojtë pjesë, po oke, në regull mërëm një pikë, dhe të fështë e festun, dhe të ekipje festoj pikën me Kroacin si lojtë fitorjes. Me Italin, oke, pak ma defensiv, pak ma u frigun pak, nuk patem shumë vetë besim, po paraqitjet lojtarëve në fush, në regull jemi. Po diçka mungon të, diçka ka mungu, një ndjesi që kemi pas 2016, nuk ka qenë. Nuk e diçka është entuziasmi, ka qenë nëj fitore, apo nëj, se publiku ka qenë prezent, sa gjumet ka qenë full. Po diçka ka mungu, një ndjesi, zdi, së dhe zjarë, ashtë si që duhet. Mos janë tutë në shtapë e jamër, ofë si Sponja, Italia, Kroacia. Ja, nuk besoj, të tash, na për debatin më thonë drejt, me krasu grupin, se thëshin grupi vdekje, se grupi, Spanja, sëtë, si kur Franca atëherë. Një loj fuqie në konë. Tash, atëherë Zvicra, si tash Kroacia, ose si Italia, njësoj. Tash, Romania mere me Kroacinë, për shemëll, më thonë, emrat kanë qenë shumë të fort, edhe grupi kanë qenë me emrat shumë e fort, po Italia, Kroacia, nuk janë si që kanë qenë. Tjemi shumë të kjartë. Po, nuk besoj që jënë frigu, po, që ka mund tjetë arsyja pse nuk e kanë shfaqë atë gudzimin, atë vendosmërin që e kemi pa gjithmonë, gjdo komptare, shqiptare që ka lujtë për shalë kundaj
kundështarëve të fortë, në atëherë kemi të rëgu vetën. Edhe në kalumen me Greqinë që fitur masi që jo bënë në kampion evropian grek, në Shqipëri kanë humbë. Të ndihë që na i kemi më rak, i kemi në gjak, i kemi në qef, se jemi i lëftarak, i kemi shpirtin të fortë. Këtu sfida neve na përshtaten, ma shumë se sa më lujtë me Luxemburgën e Liechtensteinin. Po në këtë evropian në këtë nuk e të rëgumë. Pse? Mos janë këtu për shembull ajo shorja që ndodhi për Milin Doku ose Elsaid Hysa që e largoi kukën, kështu edhe pse ndoshta instinktivisht, mos janë këtu ndoshta që i kanë kushtuar Shqipnisë, edhe një farë fushote që u bën ndaj Hysajt, a ke sipas teje e tepërt a ke meriturë? Po tash Elsiti ka pas që një 2-3 vjet debat në Shqipni, më thon drejt nuk ka lind debati Hysës tash në Evropë janë. Elsiti ka qenë edhe më herët ka pas do të trazira që Elsidin me Lazio, me Napolin, për dërgon loj shumë të forta me komptarë. Në thonë, në konë gjithë mund tim, në ashtë nuk është trajtu si që duhet e ka eksplodu në kampionat në Evropian, ama në konë e tepërt, se gabimet si gabim, pa mërë për asysh qëfar loj gabimi do jetë, jenë lojtarë. Tu është mbranda sekundit ndodhin vendimet, ndodhin gabimet, nuk mund është me fajsu, se tash, qaj gabimi Elsidin? Në krahasim me paraqitjen e ekipit në 90 minutë, është kërka heqë, të më thonë, nuk mush me arsitu një lojtar. Po tash, sporti që ka shumë të fëzmëri, ka shumë njerë që e ndjekun, normal që gjithë kush e ka mendimin e vetë, gjithë kush e munduhet edhe mu fitu me gabimet, mu përfitu nga gabimet e dikuit. Kështë që, me kuptu se kuptoj, po nuk besoj që kjo ka qenë arsyja pse Shqipëria nuk e tërgoj ftyrën e vërtet saj. Nuk besoj. E masi që u kryu Evropioni, do më thoi, u vazhdu kontrota e Silvinjo, si trajner. A me nëni që e ka meritu me e vazhdu kontroten, a u dosht me shkarku që me kërku një trajner tjetër? Ja, të tash nuk bëhem gazetar me muar vendimet, se nuk jo si ish futbolist, që që shenë? Po nuk, më mja vlerësu punët, që si jam pjesë e ekipit, nuk jam pjesë i përdiqem në punës në mrena federatës. Që ka thonjë qunët e që ka thonjë për shemë pëntorët e federatës, që në shumë të knaqër me ta. Shumë, dhe më thonë, përnën fërët, është i angazhum, dhe identifikua, dhe më thonë, është të njëmë duke t'i parë në histori që rënë në Shqipëri. Është, dhe më thonë, ako dhe mu në Shqipëri, dhe më thonë, rënë aty. Dhe më thonë, është ko gja një farë të rigimi, dhe më thonë, që balafacuat me dëvërtit, edhe që ka vazhdu kontratën, që komunizu që ka pasë edhe ofeta tjera. Ka pasë aspekt edhe në kualifikim, edhe në Evropian ka pasë edhe gjonat mira, të bukra, që nuk i kemi pa ma heret në këmëtare. Po tash, shqyqy që nuk jam une aj që e vendosë, se me vendosë e kësha mërë pepin, po është s'kisha mujtë. E të këmëtarja Kosovës, a keni ku me këshyrë ndeshit? Po, i për cilë. Qështë duke në raport me Shqipërinë, a ko kualitet? Po kualitet kemi, shqiptarët në përgjësi, futbol, kemi pas gjithmonë kualitet, po besoj, jo gjithmonë vendosë kualiteti për arritje tua, si skuadër, po edhe në sportë individuale. Jo në shumë gjonës e duhet më ardhë bashk, është puna, është fati këndo njëherë, është trenjeri, është stafi, është jo në shumë gjona që duhet mu ecë mirë për mu arritë suksese. Ndoshta duhet mu mjëllë 10 vjetë dhejsa të kërsh suksesin dikur. Se asë një skuadrë nuk është kualifiku për i herë. Për shumë, po ke parasysh Portugalin para Ronaldot, kanë pas gjithmonë yje, po fështirën kualifiku. Ta është procedura me këtë Nations League është po pak ma letë, të më thonë një nështu mundësit, po Kosova për kualitetit lojtarve janë shumë mirë. Po tash çka në kolektiv po duket që po dështojnë si individualista. Ja, nuk dështim, kjo nuk quhet dështim. Don experience, don ku, don tash edhe tash çdo skuadër don më pas lidera. A folën për Italinë për shembull arsyet pse u dolën pe grupit, pse se s'kan pas lidera, s'kan pas provoj. Tash Italisë pi ndodh. Edhe Kosovës duhet mi pas një 2 3 4 5 shtylla të forta mbrenda skuadrës që aktivizohen rregullisht nëpër klubet tyre. Po pas personalitet fort, e tjertë lojtarë të rritë që kanë cilësi shumë, mu rritë kra për kra me ta, në thonë me nërhijën në tyne. Si që kemi pas në gjithmonë në Shqipëri, për shalë, kemi pas Lëriko, më kemi pas mu, o konë Agolli, o konë Berisha, e të rriti. Edhe këta tjertë që vishin, vike një, vike dy, edhe u rritëshin shpejt. Nuk e kishin problem a lunë sa në gallën, a aktivizuat, a s'aktivizuat, se shtyllat jonë konë. Temeli o konë i fort, edhe kemë mujtë mi bënë disa ndërëshime. Edhe në Kosovë, përsoj që kjo, do në pak ko,
Se edhe Shqipënia nuk u kualifiku për herë, edhe që kanë pas lojtar të mirë, është një rrugëtim shumë i lartë, do në provoj, do në një herë dhe pak fat me zgjidhjen e trenerit, me gjetë skemën e duhur për kualitetin e lojtarëve që e ke. Tash ti si trener për shembull ti nuk mundesh me adaptu vetë skemën tonë pa pas kualitetin e lojtarëve. Do të më di çfarë materiali ke. E aty me gjetë trener që përshtatet me mënyrën e lojës, me kualitetin e lojtarëve, më duket aty është qelësi kryesor. A keni ndonjë lojtar të preferuar te Kosova? Ne që është pak më premtues se është ne. Vëllë, unë jam kont gjithmonë tifoz i Samio Ikonit, më thon drejt se edhe kemi luajt bashkë me të në Shqipëri dhe ku kaloj në Kosovë gjithmonë kam djeg Kosovën, domthon edhe me një sy Samirin. Tash më thon drejt jon shumë lojtar të mirë, por nuk është ndonjë lojtar që përngjan mua. Se për më kriju simpati shumë që me... A ki pa ndër një kërë e shef një lëtar edhe thua, po Lukas Jun e ki simpati për ta. E, në tash sportin këshu e shof për shumë. Këj pas i Italis, shumë pëlqen. Jo që duket i mire që është italiane që këshu, po duket me top, lunë si une. Edhe kom simpati për ta. Edhe tash të Kosova për shumë, këta si jonë ma mbrojta që lujnë ma ofenziv, më pëlqenë ma fërët. Po ta është faktikisht mbrojtësat të Kosovës, luj një pak matë fort se sa kam qenë une, edhe nuk më përngjajnë. Po dalë pak për këtine pyjtje të futbolit, qësh ke mujtë me ru gjuën kër dihet që ke linë në Gjermani, në mësë të shohëm të shumë tri që vinë Kosovë, edhe nuk i dinë është ta 10-15 fjallë këtë Shqipë. Qësh ke mujtë me posë një fjallur kasë të posë në Shqipë, të e di që je linë, je rritë, je shkollu në Gjermani. Faleminderit për vlerësim, po ngatërron edhe mua ka gjë fjalë. Sa se unë kam influencë pak më ndryshëm, pak më ngatërron neve këto. Po jam tash unë te zgjidhja fjalëve se në Gjermani atje flasin pak më shqipën, pak më ndryshe. Tash kur të vish në Kosovë, pak më ndryshe, në Shqipëri që e kam shokët e kam ndaj shumë, apet duhet mi ndru fjalorët pak. E çati pak ngatërrona, apo tash për rujtjen e gjuhës. Besoj që në më një mosh kur të pjekësh pak lind kjo dëshirë nga vetë vetiu me di gjuhën, edhe me kriju një rreth edhe në Kosovë, me kriju një rreth që e din historinë e Kosovës. Të tash, ku të imponohet, ku t'jesh i vogël, të flitet për Skënderbeun, për Adem Jasharin, thë, ku apet më shkum për Gaza, se je i vogël, nuk din që ka ndodhë. Ku t'jesh 18-20 e siper, këto gjona du të mu ardhë nga vetë vetiu. E ku të qësh është një thonjë gjermane, nuk dije vjetër, asë një zemër nuk rren aqë farë si zemër a vullnetarit. Ai që i bën gjonat nga vullneti vet personal, e jo që ta ka imponu vllau ose baba ose e migja ose kështu. Dhe tash na që jemi shocat, që na shumë gjona na imponojnë, fol shqip, duhet më fol shqip, thuj kështu, bën kështu, hajde me vizitu tezën, hajde. Këto gjona janë të imponume, edhe ka herë ta gërditin, më thon drejt, se nuk i bën me qef. Po kur të bësh një, këtë krijosh një pjekuri personale që e ki, shtohet dashuria për këto gjona. E besoj se duhet më lënë edhe fëmis, këtë hapsirë me kriju këtë bindje vetë. Se ti e presion, besoj që e largon. Kjo është kjo analiza jam për vetën time, se nuk është që në ka obligu prindi shpesh, në ka që në Kosovë, në i tash unë shqyqy zotit edhe i kanë në Shqipëri më lujt, edhe ajo më një mëj, pasaj të ne në Shqipëni kryon shoqëni shqiptare, se në gjithë unë i kemë pas vëqë të halakat jemi konë, më të në drejtë. Kjo që janë shumë gjona që e shërbejnë. Cila është lidhja ju të sot me Kosovën dhe me Shqipërinë? A një nevoj me ordë këto, do më thëmë, prej Gjermanisë? Nevojt është një problem që familjarë të në largu. Kër jeko një vogël, jo atë për familjarë. Ka morë molli për djallin e dajës, për dajën, për migjen, për djemë të migjes. E ki pas Kosovën ndërlidhur me familjarë. Tash e ki Kosovën vetë. Më thëmë, Kosovën atë pëlqen Kosova, atë pëlqen. Nëse s'pëlqen ti zvjen mo. Se zvjen mo për djem dohaj, se për djem të ju në rritë gjithë, ju në dalë jashtë, e kanë kryu jetën e vetë. Tash, më varet krejtë se ti si ambientu është në Kosovë. Edhe nëse vjen Kosovë, për shemë në njëherë në vitë, do të me kryu një farë rrethi, mi pas do vena që të pëlqen, një kafe që ki qef, një restoran që ki qef, në i shok me gjithë që është vena li, që së është familjar për më të pëlqy Kosova. Se ti vend si bjesh kjo dhe kamos, lokale, restorane, ki kamas, po do të me kryu një farë, do më thonë, ti e ki përgjësin, më ambientu në Kosovë, e jo Kosova bërgjlin dhe e teje më të ofru mundësi. O më dhe që tash, këtë futë është ti një kompani të re, ti duesh më ambientu, ti duesh më hapë, më qelë, më prezentu, më jau, mundësu njerëzë më të njoftë. Edhe këta shacat tonë që jemi si jemi edhe vetë,
Domethënë, kemi obligim edhe na kur të vim, mu lodh pak për Kosovën, për me njohë Kosovën siç është, se në Kosova nuk është ai doja që të mashtron, ose ai kushia që për shembull ta grit kerrën ose ta gjun topin mi gardh ose kështu. Ajo s'është Kosova, Kosova ka shumë gjona. E cilat janë dallimet në mentalitet në Gjermani dhe në Kosovë të dy popujt, edhe te praktikimi fejs. A më zorësht me praktiku fejnë në Gjermani dhe në Kosovë. Këto e kam parasysh edhe punësimin. Për shembull një gru me mbulesë ose një burrë që nduket se duket që është musliman, akoma zorë më punësu në Kosovë a në Gjermani? Mbahet këtë profesionit besoj. Unë besoj që në jetën e përditshme në Gjermani ose pa më parasysh në Francë, në Angli, krijojnë më pak sa shtim feja hiç. Se feja është diçka shumë personale dhe respektohet. Po edhe jam varet këtë pi dedikimit tënë. Nështë unë e kom pi jetës të eme të rëgoj, që njerëzit e kanë di që unë e du fejnë. Edhe kom pas fejnë, jo vetëm që jëmë falë, po e kom pas karakterin si pas fejnë, sillit si pas fejnë. Dhe më fënë njerëzit e kanë konsideru fejnë si pjesë e mërgimit. Tash, ata e kanë për dytyrë më respektu, se pas ma respektove fejnë, se respektojnë mërgimin e mërgimit të rhiqet largohet. Po jo ndoj individ që bojnë gjithçka që ka nuk ka lidhje me fe, e kur vjen ku ju pëlqen thonë valla s'po mëres po më respekton fen. Ja se lidh ti me fe. Se sjellja tua nuk është karakter islam. Nuk shifet imani askund për më të respektu fen. Ti nuk mundesh mos sill si grek shambull ose si gjerman ose si zvicran, e kur vjen ku me bo namazin, thuaj hey, s'po më respektoni, po ti ki pi bir, a pive bir dje. A najtë na për diskoteka dhe mas kështu. Te i para 10 minutëve u fryve që ki dalë me këto, e tash po kërkon më të respektu fin, nëse njerëzit për rreth, si do mos këta që sion muslimon, e shojnë një loj sinceriteti mrena te e mrena dashnis tonë ndaj fes, kërë më të respektu, të të rrimisht. Po e mvajt për teje. Nëse te e donë edhe i sielje tua, si që kanë thonë për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, karakteri tina o konë koroni, tash nuk për morën, tash mos sill si pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, po e kemi si shembull. Po njerëzit e vërtetën që ti Koranin e thën, e sjelljet fetare, edukatën fetare e ki primore, kanë më të respektu. Pa mos parasysh a je në diskotekë, a je në futboll, a je doktor, se s'kan zgjidhje tjetër. Po kur e shohin që se ki sinqeritetin ti ndaj fesë tonë, ata krijojnë hapësira. Të rritë në Kosovë janë fetarizume një farfurë me bajagi shumë kështë. Do me thonë, për mire kam, do me thonë si numër janë numër i madhë. Po të cilësi janë ashtë alenë për mu të dëshiru kështë. Qëfar këshila i keni për të rritë e Kosovës që tash janë besimtarë, po dhe kanë qef me ndjekë ondrën, qëfë më bu futbolist, qëfë diçka tjetër? Unë shpesh na për tavolinë ose na për takime që kemi edhe me të rritë, e vrejtë që jonë e dojnë fen, po nuk mburën me fe. E ulin kryt, po kështë. Nuk mburën, të më thonë, po, është pjesë e fesë. Pysin për pantolla, pysin për mjekër, pysin për nëjë spi alkohol. E kanë hala këtë, po, nuk banë, së është mirë. Jo, mburën me këto parime tona që në largojnë për skeqës. Në largojnë se këto ndalesa nuk jo nërë, kështë vëqë për me ngutë robin. Këto jo nërë për të mirë në njërë jutë. Pse mos më mburë? I përkas një komuniteti që mbron prej të këqijave kësaj bote. Për kur në asë përse edhe më lumëtërën, shumë gjona që ekzistojnë botën përëndimore në problematikat dhe depresionit të kështu i kemi, por nuk jonë që atë të përhapën e si kur që qënë botën përëndimore, ose divorcimi e gjithë këto gjona, jonë pjesë edhe të na, se i kalonë zoti, po trajtohën ndryshe, pse mos më mburë për këto gjona? E këtë mburëni, unë ndonë njëherë, edhe lojtarve që i kom pas, ose të Afrikës, ose që i kom të Azis, që i kom pas bashkë lojtarë, që s'mon që i kom thonë, po me pse mos më thonë elhamdulillah, pse mos më thonë, jo mirë, të shkushkojsh një gjemoni, ata tonë të bëjnë servus, kryskot, përshëndet e Zotin, a i ti nuk lypë, ashtë të tim, pse po thukë shë, pse më në më ashtë tu, është pjesë e kulturës, do të më thonë shqip, thojmë edhe shqip, edhe shumë rapisht. Ko t'i hapim, caktojmë smundjes një emën, nuk a thojmë gjuhë shqipe. Na, thojmë gjuhën dhe mjekësis. Gjithë që ka venin e vetë. Po më mburë me këto gjona, unë besoj që kjo t'ap një korajo, një vetë besim shumë të fort. E si ku një shambull, për shambull me njipin tem, që vjen e ditë për qirë dhe thët, doj, s'kom hongër sot heqë. Se? Se solën këdo mish na, do kështu, po thanë, është halal, është mish pulja, por nuk ju besova, nuk ka hongra.
edhe motra pak në dy, po pse s'hongre e pek shuft, dhe shuj, bravo kje po, mirë kje po, mëso, mëso, më mburë me parimet tona, pa mërë për asysh që ka thëtë rethi, nëse ti e kitë vërtetë, nuk i kihin ha kërkujnë, nuk e pengon kërkon, nuk e dëmton kërkon, në regull dhe ki, nëse janë këtë mosh, me formu një personalitet fort, edhe nëse rethi të imponon, më koni i vendost, mos më pas lohatje, po që të lohatje tona personale, për shvizojnë edhe mediat, edhe si përdojnë si konzumator, a i bleja së këto, njëse bleja këto, futu këtu bërq, futu këtu këtu, me njerës do hashen bon këtë gjona. E unë e besoj që një mburni me feme, që të mësojnë më konë, edhe nëse gjonat nuk të esin si që duhet, të mësojnë më konë me dërim, më konë dërim tari fort, po edhe këtë esin gjonat shumë mirë, më konë shumë mirë një asë, sot i ki e nëse si ki. Pasi jem drejtë fundit, po t'i bëjt një tri pytjet shpejt, akshta. Messi, Ronaldo, në t'i komentone. Ronaldo. Arsia? Ronaldo. Për gjitha. Se të unë e titullit, për shemë, nuk kanë nërësi. Po, mesajji që e ka transportu Ronaldo gjithë këto vitet të rinja, edhe mënyrë si e ka ndryshu sportin, është kretjet e kanë ndikim shumë matë madhë se sa Messi në rrethin e sportit. Për shambull, ku ja konë njësë në 2006-2007 më konë profesionist, autobusi konë plët dohën. Tonë kanë pi dohën. Mas loje dohën një plët, alkoholi plët, dalje në për diskoteka, në për... Sëtë, vëqë postojnë foto të ushtru, edhe në pushime, të ushtru me pa bark, me palester, me kështu, Ronaldo i ka po këtë që. Dhe mund disiplina, puna. Disiplina, lifestyle që thujnë, e ka ndryshu sportin. Arda Güler, a Lamine Yamal, pasi që edhe këta pëshinë që rival njën e tjetër, të dhëpse të rinë mosh. Mu më duket kë Güler e duket ma i lezeqëm, ma simpatik, ma i pafajshëm. Kë Gjamoli... Po krasuar në shumë shpejt me Messi dhe me Ronaldo, këta i kësha krasuar nashta dikur me Mbappene me këta, se me këta dy përshamullë është padrësi shumë e modhën dhe këtyre dhe tjerve që është rrëktimi lartë. Po Gulleri mund përqenë kështë si... Unë i lidhë me simpati, të teknike në kështu jënë dytë nivellë të lartë, po Gulleri në besoj që është ma e gëzimtar. Se në mosh janë tri, dëmë janë shumë premtus, mujnë me më edhe Mbappeja ka qenë shumë premtus në ashtë të presën dhe të ardhën, po është shumë fështimi vlerësu se është edhe qeshtje simpatie këtu, është qeshtje zëbjektivitetit, qeshtje zemre. Edhe tupin e ordë, kush menon që kam e fitu si vjetë, të i post parasysh paracitje që... Dhe si vjetë se kam e fitu kërkush, më thë dhe si vjetë e kësha bo skip, se është në regull që... Ose mja dhonë me isë të njëherë. Po për nështu në e tjapim aslonit. Në më shpët gjemë, kërë jam aslonit dhe gjimë shqitit. Si vjetë se kësë është që ka meritu dikush, edhe bësoj që, ta me meritu, nërmal, gjithë kush ka fitu diqka, një dikush ka argumente për Bellinghamin, dikush gjenë argumente për Cavajalin, atë që ja pa temra e spanjolit, dhe më thonë njën, pro e kontra jënë shumë ta, për gjithdo lojtar, a më që më thonë, kjo është maj miri botës, Po, mërgjim, unë kënoqa shumë, është për emisionën që më kënoqë mas shumë. Duhet ti të kënoqë. Falëndirë të aminë aty, falëndirë që gjete ku e irë dhe. Kënoqë sila, shumë falëndirë. Shpresoj që këna mu po prapë. Amin, shala, duhet ti dhënë sukses. Falëndirë. Shikus të ndëruar, ishim këtu me emisionin Muhabet me Arditin, ku të ftuar e kishim ish futbolistin Mërgjim Movraj, deri jovën tjetër, Mirë Mbeqë.